komandanti I Gardës Revolucionare të Iranit paralajmëroi të njëjtën Izraelin që të mos sulmonte Republikën Islamike si akmarrje për brashërinë e raketave që vendi lëshoi më herët këtë muaj, ndërsa armiku më I madh I tij intensifikoi ofensivën në Liban kundër Hezbollahut të mbështetur nga Teherani. Frika për një konflikt më të gjerë në linjën e mesme është rritur, ndërsa Izraeli planifikon përgjigjen e tij ndaj sulmit me raketa që Irani krijoi më 1 tetor. Ne ju themi se nëse kryeni ndonjë agresion kundër nesh, ne do të godasim me vime në të njëjtën pikë, tha Hussein Salami në një fjalim televiziv, duke shtuar se Irani mund të çajë mbrojtjen e Izraelit. Sekretari amerikan I mbrojtjes Lloyd Austin foli me ministrin izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant të mërkurën në lidhje me operacionet e Izraelit në Liban dhe Gaza, që synojnë të shmangin një luftë rajonale. Ministri I jashtëm I Iranit Abbas Araghchi zbarkoi ndërkohë në Kairo për bisedime me zyrtarët egjiptian, si pjesë e një turneu në linjën e mesme, ndërsa tensionet po rriten. Bashkimi Evropian mbajti samitin e tij të parë me shtetet e Gjirit dhe lëshoi një deklaratë duke bërë fire për qetësi. Izraeli nuk po tregon shenja të zbutjes së operacioneve të tij ushtarake kundër Hezbollahut në Liban, pasi vrau disa prej liderëve të tij dhe Hamasit dhe zotuar të ndëshkojë Iranin për sulmin e tij të 1 tetorit. Katari, I cili ka ndërmjetësuar bisedimet që synojnë sigurimin e armpushimit në Gaza, tha se nuk ka pasur asnjë angazhim asnjë pal për 3 deri në 4 javët e fundit për këtë çështje.